Tra dhe tra la. Por mendoj si Donald ka shku në Dubai edhe ka pa kamën. Ke vajtë në Dubai? Una njëherë, po, njëherë kam ikë. Je ti si ke në Dubai. Po, të kam gjetë. 7 herë the, jo 7 herë. Ke shku Unë në s'kam Dubai. dyqan në Dubai, vetë e kontrolloj. Është mirë Ti dyqani ke apo shku në s'është mirë Dubai, dyqani? daj. Ti ke shku në Dubai. 7 herë. Ti se kam shku në Dubai. Po tallem më. Sa ke ke shku në Dubai? Ke shku një herë në Dubai? Asim. Asnjëherë. Pse për zotin, s'kam shqenë asnjëherë Jo, në nuk kam Dubai. me betime. Daj. Ka. Po. Nuk ka me betime. E mos u betonje. Nuk ka të betohet që jo të betohem që nuk e ka bërë këtë ose kështu se prishet loja. Le të ecim. Jo, s'ka të penalizim, hajde ta bëjmë sa më Jo, interesante. unë thash s'ke shku në Dubai. Ke shku një herë Po në më the Dubai? betohu, mos më beto. Ke si E ke shku kupton në apo jo? Dubai, si ke shku në Dubai. Qa interesante, ti Ti ke shku penalizoj në Dubai. Pse, të duken Ishte çun gjatë- dubaist? Zë më thamë, si që ka, sa të keq që ka si shkon në Dubai një herë? Po, Po të të një një shok, Do ka ftuar një shok e ke shku në Dubai. Do mi Ti ke shkuar, se ke shumë shok. Po mund të shtoj shoqe, shok, e dashura, Po, ti ke dashnoria, shku në patjetër Dubai. që po, hë? Ti ke shku në Dubai. Një shok ka ftuar? Po pse ty të jetë shok, mund të jetë një shoq. Jo, pse aty shkon një shok. Një shok? Po. Ah, okay, mirë. Po, E të kuptova shkon një që shok. kam qenë në Dubai tani, hik. Vetëm ti je Ti bën kështu. apostafat. Hë? Ti bën apostafat, në na. Sa do të ngatrosh, moj Benjad. Ka qenë në Dubai Benjada. Po, kam qenë, e kam thanë. Ate? Kush ka qenë tjetër tu në Dubai? Enxhi sigurisht ka qenë në Dubai. Ka qenë? Po pse sigurisht nga di ti apo? Se e di si ka shku në Dubai. E di. Si shumë kjo. Pse janë këto pizeli si janë të buta? Ishte salmoni. Nxjerr, unë e kam nxjerr salmonin dje, po nuk e di pse e kam fut prap. Salmoni kush e ka fut brenda? Nuk e di, unë e kisha nxjerr ta hashim. Po pse nuk bëhet kështu? Edhe salmoni ku ti po janë shumë vetë në frigo, vetë në Po kush e ka në fut? freezer. Kush? Kush është ai? Nuk e di, zemra, nuk e di. Kam nevojë. Po janë tu, jo, ndoshta o Monika o Angel. S'kemi sallat? Ka marru sallata? Jo, duhet kemi sallat. A, ja, ka. Ta lajmë, ta thajmë, ta hajmë. Shofim a mund të presim ndonjë. A shu ta presësh salmonin? Po si ta pres?